Shkojmë tani tek Tanja dhe të shikojmë si do të jetë ngjësi i ditës së sotme, nëse do të jetë një tjetër ditë e nxehtë apo nëse sado pak. Është një lajm i mirë sikur edhe 1 grad, 2 grad ulën temperatura. Është lajm i mirë gjithsesi, por Tanja ka më shumë informacione. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes Olona, kemi një lajm të mirë me 1.2 apo 1.3 grad ulën temperatura sot. Si kundër theqe me... Qishta, Lona, vetëm pak qasëm prenojë tani. Je lumtur. Kemi, kemi. Mirë, atë është një rënjë vetëm për ditën e sotme. Me gjithë të rënjë, dita përkufizohet si mjaft e nxehtë, por gjatë ditës mot i kthjellët. Si kundër kemi në orët e mëngjesit një rënjë të lehtë të temperatura në të gjithë territorin shqiptar, zbret minimumi në 15 gradë Celsius në zonat malore, ndërkohë maksimumi sot pritet të ngjitet deri në 37 gradë Celsius, ndryshe nga një ditë më parë që ishin rreth 39 gradë Celsius maksimumi në rang territori. Konkretisht për pjesën e parë të ditës së sotme, Shqipëria mbizotërohet nga moti i kthjellët në 99% të saj. Ndërkohë, kemi prezencë vranësirëve kalimtare, kryesisht në veri lindje dhe shumë pak në veri perëndim. Për sa i përket temperaturave të mëngjesit të sotëm, ka patur një rënje të lehtë të vlerave termike, kemi disa zona ku termometri ka zbritur në 15 gradë Celsius, megjithatë përgjithsisht në zonën malore jemi tek 17 gradët. Ndërsa në shtrim perëndimore kemi një rënje më të ndjeshme të vlerave termike gjatë mëngjesit të sotëm nga 19 në 21 më në brendësi të territorit dhe kemi rreth 22-23 gradë Celsius në vijën bregdetare. Pjesa e dytë e ditës mbetet e kthjellët kryesisht në shtrim perëndimore, ndërkohë kemi shfaqje të vranësirave kalimtare, por jo rreshi në territor. Vranësirat janë të fokusuara kryesisht në lindje të vendit. Termometri në orët e mesditës shënon një rënje me rreth 1 grad në të gjithë Shqipërinë. Kemi rreth 32-33 gradë Celsius maksimumi në zonat malore, kryesisht zonat malore veri lindore, mjaft më freskët paraqitet zona malore juglindore dhe një pjesë e mirë e lindjes. Ndërsa, mesdita sot në vijën bregdetare ruan pak a shumë të njëjta vlera me një ditë më parë, me një gjysmë gradë më freskët do të thosha, në vijën bregdetare jemi tek 33 gradët, ndërsa më në brendësi të territorit dhe është qarku i Elbasanit, Tiranës, Durrësi dhe Gjirokastra shumë pak Berati ku janë dhe maksimumet por rreth 37 gradë, mbase vetëm lehtësisht mbi 37 gradë maksimumi i ditës së sotme. Çfarë pritet të ndodhë për 3 ditët në vim? Do të mbetemi në kushtet, në të njëjtat kushte sinoptike ku kthjellimet mbizotrojnë, vranësirat janë të lehta dhe kalimtare dhe kryesisht janë të lokalizuara në zonat malore, nuk ka rreshje deri ditën e njëjtë, sikundër termometri. Vijon me rritje të lehta dhe graduale gjatë orëve të mëngjesit, një rritje më të ndjeshme presim gjatë ditës së njëjtë në mesditë ku presim 40 gradë Celsius. Pra nga dita e njëjtë dhe në vijim ne presim dhe atë rritjen shumë të ndjeshme të vlerave termike, ku maksimumi ngjitet në 39 në pjesën më të madhe të shtrirës perëndimore dhe 39 dhe në vlera 40 apo 41 gradë Celsius të paktën deri ditën e diel, pra deri në fundjavë. Ky është informacioni i motit. Moti kthjellët dhe i nxehtë bledi dhe Olona dhe megjithatë rënjen prej po themi 1.5 gradësh gjatë ditës së sotme mbetet një ditë e nxehtë për pjesën më të madhe të Shqipërisë, kryesisht zonat më në brendësi të territorit, Tirana, Elbasani, Berati, janë mjaft të nxehta sikundër dhe Gjirokastra, ndërsa juglindja sot paraqitet mjaft këndshëm. Mirë. Faleminderit Tanja. Faleminderit.